Betejës për shuarjen e vatrave të Zjarrit në masivin pyjor të Pishporës dhe Darëzezës në Fjerë, i erdhi në ndihmë Greqia, që ju përgjigj kërkesës së mbrojtjes civile në vend, duke dërguar në ndihmë avionin Canad Air. Në kuadër të mekanizmit evropian të mbrojtjes civile, avioni Canad Air ndërhyri nga ajri në vatrat e Zjarrit në Pishporë e Darëzezë. Ndërsa 160 efektiv të forcave të armatosura i u bashkuan gjatë këtyre ditëve, rreth 180 forcave zjarr fikse dhe trupave të emergjencave civile të bashkisë së Fjerit në aksionin për shuarjen e flakëve. Operojmë shumë gjatë orëve të para të ditës dhe orëve të mbrëmjes, kur intensiteti i erës na mundëson për ndërhyrjen për minimizimin e pasojave. Prej disa ditësh forcat operacionale janë në terren për izolimin e vatrave të Zjarrit, pasi përhapja e flakëve u favorizua nga era e fordetare, duke u përhapur deri në masivin pyjor të Darëzezës, ku flakët u afruan deri 300 metra pranë zonës së banuar e bizneseve që operojnë në të.